Meta fundoset, gazetari flet me emra në Komisionin e Sigurisë dhe nxjerr detajet e rënda. I thirrur në Komisionin e Sigurisë pasi zbuloi skandalin e presidentit Meta me nështetësitë, gazetari Adriatic Doçi ka folur sot me emra. Doçi ka zbuluar live në Komisionin e Sigurisë Kombëtare se cili është personi dënuar me 30 vite burg për vrasjen e një familje me pesantar në Kosovë, mes të cilëve tre fëmijë dhe që ka marrë nështetësin nga Meta. Sipas gazetarit, personi që ka marrë nështetësi është Arsim Fadil Ramadani, i lindur në Bajic të Kosovës. Rreth 90% e personave që kanë marrë nështetësi nuk shquhen as si shkencëtar dhe as si sportist. Kam dokumentuar dy raste që kanë probleme shumë të rënda dhe nuk e nderojnë Shqipërinë. Sot dua të ndaj dhe një rast tjetër. Ky rast ka të bëjë me dhënien e nështetësisë ndaj një personi të dënuar me 30 vite burg për vrasjen e një familje, ku tre anëtar janë fëmijë. Arsim Fadil Ramadani, i lindur në Bajic të Kosovës, i paisur me pasaport shqiptare, tha gazetari në Komisionin e Sigurisë Kombëtare. Gjithashtu ai u shpreh se dyshimet e tij kanë lindur pasi për 10 vite janë dhënë 76 nështetësi të veçanta nga presidentët e mëparshëm, ndërsa nga Meta në 3 vite janë dhënë mbi 400. Dyshimet e mia kanë lindur gjatë verifikimit të procedurave të 10 viteve më parë, në kohën e drejtimit të presidencës nga Ilir Meta. Nga viti 2007 deri në vitin 2017 janë dhënë 76 nështetësi të veçanta, ndërsa nga Meta janë dhënë mbi 400. Dyshimet janë shtuar dhe kur dekretet janë fshirë nga faqja e presidencës, ka thënë ai.